Shkus ndëruar mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në emisionin Argument Plus. Për zhvillimet aktuale politike, për luftën në Ukrainë dhe ndikimin e saj në Ballkanin Perëndimor, por edhe për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi dhe çështje të tjera, në studio me ne është themeluesi gazetarisë në Universitetin e Prishtinës, profesori universitar, shkrimtari dhe publicisti Milazin Krasniqi. Profesor, mirëmbrëma, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Falenderoj fillimisht që planuat ftesën të jesh në këtë emision. Ishte kënaqësi edhe për ty edhe për respektin që kam për Radio Televizion 21. Ndonë se profesor, jo shumë shpesh në studio televizive, jeni mjaft aktiv në rrjetet sociale me shkrime, me analizat ndryshme për zhvillimet politike në vend, por edhe më gjerë. Si keni marrëdhëniet me publikun në këtë rast me ata të rrjeteve sociale? Po është interesant dhe i lirë që rrjetet sociale realisht kanë zëvendësuar një farë mënyre gazetën, sepse në gazetë ke pas një lexues të koncentruar. Fjala vjen me vite ose deceni, njerëzit kanë lexuar të njëjtën gazetë, ashtu që është kriju kontingenti lexuesve cilin e ke pasur mbrenda saj. Dhe Facebooku pa ka shumë ka një asociacion me gazetën, sepse aty ke lexuesit tu, ose ata me cilët komunikon, si mas preferences vullnetar, pra të një respektit të ndërsjell, dhe kjo është një mënyrë komunikimit më, themi, më e qetë, më dashamirëse, më vullnet mirë, për shkak se aty mblidhen ata që kanë dëshirë të komunikojnë me zvete. Dhe unë këtë prirje, dashamirëse, e shfrytëzoj atë sa mundem, në kuptimin që edhe shkruaj relativisht shpesh, sepse që shtuhet njëherë gazetar, gjithherë gazetar, unë kam ngelë, pavarësisht se kam ndru, si më thonë, profesionet, për në sens kam met gazetar dhe gjithmonë kam dëshirë që informatat që kam dhe qëndrimet që unë mbaj për çështje të ndryshme, ti ndaj edhe me publikun dhe në këtë rast me publikun e Facebookut, me gjithse edhe Twitterin e përdori mjaft, është një lexues, po tham, që mësohet me një mënyrë komunikimi, mundohem të respektoj shijen edhe shijen e ti, pa qka se parësore në faktë mbetet ajo qka unë për një men, konsideraj që është prioritet për informim, dhe kështu kemi kriju një komunikim shumë simpatik, shumë të këndshëm, ashtu që thonë dhe vërtetën, një farmyre ma ka zëvendësu gazetën dhe disi ma zbehe dhe nevojen për, si më thonë, në i formë tjetër të komunikimit. Po, flitet që lexuesi më shumë është i prirur që të lexoj shkrimet shkurtra, së domos të rinjt. Qëfar do të të kjo? Ashtë bërë një analizë paradokore Google dhe Vodafone në Britani dhe kanë konstatu me trishtim që 60% lexuesve nuk kalojnë në faqen e dytë të teksteve që distribuohen. Që do të më thonë është një lexues që lexon shpejt dhe lexon gjëra që i dalin më shumë përpara se sa gjëra që i kërkon vetë. Prandaj edhe kjo hyrja në internet një farë mënyrë quhet notim në internet, pra është një farë noti që nuk dinë se çfarë del për para, dhe në këtë aspekt, po, kjo ka ndiku edhe në, si më thonë, ndryshimin, po thuj se ndryshimin edhe zhanëror. Dhe ne tash, ne që jemi ma aktiv, po thamë, detyruemi të përdorim tekste ma të shkurta, por kjo ka ndikon një vetëm zhanër, ndikon edhe në stil, sepse tash nuk lejohet një farë mënyra i përshkrimi, i gjatë me, si më thonë, shumë episode, me digresione, por duhet të transmitosh informatet në mënyrë sa më të koncentruar dhe të mos... A i ik, sepse gjithë oferta shumë e madhe, dhe për këtë arsye është një konkurencë shumë e fortë për të mbajtë lexuesin. Pra po bëhet gjithmonë më atraktive. Normalisht i ka dhe efektet anësore kjo formë komunikimit, sepse është një, si më thonë, komunikim më sipërfaqësor, është më i cekët, është më pak i strukturuar, por kjo është gjendja dhe na duhet ta shfrytëzojmë për mirë edhe këtë gjendje që është. Ajo që mund të themi se është pozitive, që shumica e qytetarëve kanë qasje dhe nëse duan të lexojnë e kanë mundësinë. Absolutisht kjo është gjëja jashtëzakonisht e mirë e këtij revolucioni të fundit teknologjik,
që ua ka dhënë mundësinë të gjithëve. Umberto Eco thotë që interneti ua ka dhënë mundësinë të shprehen të gjithë budallënjve, domethënë është edhe ona tjetër, por ona e mirë e kësaj është kjo që për një mend kemi mundësi të komunikojmë dhe ka një farë, si më thonë, barazimtarie pozitive. Të shtresave të ndryshme sociale, shtresave të ndryshme intelektuale, gjë që përpara nuk ka qenë, sepse edhe gazetaria ka qenë shumë elitare, siç ka qenë edhe letërsia elitare për një publik të zgjedhur, por tash në fakt jemi të gjithë në të njëjtin kazan, si thuhet, bilashtaj parimi i kaskadës, atyre që në fund është ajo që zihen, ajo që vlen te vulgu te publiku, dhe kjo është e mira se në këtë fazë nështë është pak ma kaotik komunikimi. Por jam i bindën me ku ky publik do të ngritet intelektualisht, do të ngritet politikisht, dhe manena do të ketë zvëglim diferencave ndërmjet elitave edhe popullit. Po, ndalemi tek një çështje cila ka marrë vëmendjen e krejt botës, është lufta në Ukrainë. Rusia po vazhdon që ta pushtoj një shtep si që është fëqinji saj, i cilë nuk e ka sovran, nuk e ka provokuar asnjëherë Rusinë, dhe bota perëndimore ka vënë sankcione, mirë po si që duket, jo të mjaftueshme deri më tani. Lufta po vazhdon, si e keni parë ju këtë sulm, këtë agresion të Rusisë? Ilir, çështja e Rusisë është shumë më komplekse se sa kjo që po ndodh në Ukrainë, me gjithë tragjizmin që tash e ka në një formë të jashtëzakonshme. E para, me rëmjen e traktatit të Varshavës, edhe me rëmjen e përfundimin e luftës së ftoft, perëndimi ka korë një fitore realisht spektakulore ndaj bashkimit sovjetik edhe Rusis, sepse e ka rëzu traktatin e Varshavës edhe bashkimit sovjetik pa shkrip as një plumë. Bashkimit sovjetik ka ra për shkak të kalbëzimit të brendshëm ideologjik edhe përshka krizave të saj të brendshme ekonomike, sociale, që s'ka ditë me i menagju ajo nomenklatur senile komuniste. Dhe si pasoj e kësaj, ato konflikte pastaj kanë agravu edhe në konflikte sociale, konflikte etnike, ka pas ndikim shumë të madhë Lvizja Solidarnost e Polonis, pastaj ka pas ndikim të madhë Papa Gjon Pali II, që ka qenë një figurë jashtëzakonshme historisë moderne, dhe gjitha këtu, kur jenë bërë bashkë, e kanë shkallmu bashkimi sovjetik. Qëfar ka ndodhë? Pastaj është që perëndimi e ka flajtë mendjen në kuptimin që u prish bashkimi sovjetik, ra komunizmi dhe Rusia po shëndrohet në një partner kredibil të perëndimit, me cilin do të bashkëpunojmë. Bile, si që tha presidenti Clinton para 2-3 ditësh, ka pas ofertë të antarësohet në NATO. Atë shumë i kanë besu kësaj Rusia. Por Rusia, për ata që e njohin, dhe unë jam njënjën nga ata që për një men e një relativisht mirë botën slave, në tragedinë e saj, ka fillu me përgatit një hakmarje të të mërshme ndaj perëndimit, sepse si shtot edhe Fukuyama. Ja Fukuyama në fakt për Huntingtoni, të jemi sakt, Huntingtoni thot që qytetrimi slav në fakt nuk është qytetrim perëndimor, është qytetrim tjetër. Dhe ata e urrejnë në palc perëndimin dhe ka fillu një përgatitje e një hakmarrjeje. Çfarë ndodhi ndërkohë ishte që ata që ishin lideret global, veçmas George Bushi i parë, Bill Clinton edhe George Bushi i dytë, patën prioritetet tjera. Filloi një konflikt tragjik dhe absurd, edhe për shkaksur me terroristë në New York, kunder Afganistanit, një shteti totalisht dështum, në cilin shtetit e bashkura dhe përëndimi hargjun shumë resurse, shumë energji, pastaj pushtimi pa pik nevoj i Irakut që mori po ashtu, dhe në këtë periud, Rusia ka qenë jashtë presionit Amerikan, jashtë presionit përëndimor, dhe është përgatit për hakmarja. Hakmarja saj ka qenë e para, ka qenë në vitin 2008, me aneksimin e një pjesët të Gjeorgjis, ka qenë si hakmarje për pavarësinë e Kosovës. Kështu thotë Spako Zbigniew Brzezin, në fakt thotë një autor tjetër, e gjoj ma vun, dhe manena pasoj, faktikisht një brutalitet i papon në Qeqeni, ku jenë vëra me qindra mija njerëz, pastaj ishte aneksimi i Krimis, pastaj ishte një gjenocid që realisht ka bërë Rusia në Siri, dhe gjitha këtu e kompletun
këtë lloj hakmarrje dhe tash ajo u finalizuar me luftën. Pra, Perëndimi e ka flajt mendjen, ka qenë i papërgatitur dhe ka qenë në fakt hipokrit. Realisht, po të shikojmë veçma Gjermania dhe disa shtete, kanë qenë hipokrite, sepse në fakt kanë pas partneritet shumë të madh me Rusin dhe shumë më raste e kanë minu unitetin evropian, unitetin perëndimor, mandej e kanë një farë mënyrë edhe e kanë tradhtu Ukrainën, sepse kanë premtu dhe antarësim në Bashkim Evropian edhe antarësim në NATO, dhe këtë kjo që ka ndodhë tash është që Rusia duke mendu që Perëndimi është shumë i dobët, është shumë i përqarë, ka bërë goditjen fatale tash, por, si ma gjitha gjasave, tash është një situatë tjetër, se kjo e ka zgjuar Perëndimin. Dhe zgjoj Perëndimin dhe u krijua një farë lloj unitetit që ka mungu me vite. Kjo mënyrë të jashtëzakonshme e ka ndryshuar, si më thënë, narrativen, sepse Perëndimi e ka parë rrezikun e madh. Sepse nëse ajo do ta pushtonte Ukrainën dhe do triumfonte, e sigurt është ajo që në fakt ka thënë edhe vetë Putini, do të vazhdonte tutje. Që pastaj do të vazhdonte me kërkesën që shtetet që kanë qenë pjesë e traktatit të Varshovës të dalin nga NATO dhe të rikthehen në sferën ruse. Kjo do ta shkatërronte komplet konstruksionin mbrojtës të NATO-s edhe të Bashkimit Evropian. Prandaj edhe ky unitet është unitet, si më thonë, peizorit, dhe ka ardhë si rezultat i këtij rreziku të madh. Nështë ta falë edhe një fakti tjetër, që në shtëpinë e bardhë është një veteran i politikës dhe i diplomacisë, që është presidenti Biden, që me butësinë e tij dhe me konstruktivitetin e këtij ka fitu zemrat e evropianëve, të cilat në fakt i kishte bërë të ngurta, ishte presidenti Trump, i cili shumë herë edhe i fyën të evropianët edhe i kërcënën të me format të ndryshme, kështu që tash me presidencën Biden në fakt është kriju kë unitet, se sa do të qëndroj, a do të cementohet, unë jam i bindun se në instancën e fundit, Perëndimi do të fitoj, dhe Rusia do të humbë, dhe Rusia jo vetëm që do të humbë, për do të turprohet, mirë për çmimi që përpagun në rrën për Ukrajina, por edhe njerëzimi është shumë i madhë. Ka kërcënime edhe për shtetet skandinave nga në Rusis, që nëse i bashkohen Bashkimit Evropian, ose NATO-s, një farë mënyrë do të apsojnë, sikur se Ukrajina. Dhe kjo është një sinjal tjetër. Ky presidenti Putin i ka mashtru me hipokrizin, perfiditetin e ti shumicën e liderve evropian, po edhe Amerikan, dhe kam rri gradualisht me e shpalos në fakt doktrinën e Brezhnjevit për atë që është quajtë sovraniteti i kufizuar. Vetë fakti që sulmon shtete që janë sovrane, që shka qenë është Gjeorgjia, që është Ukraina, ose dhe Moldavia, sepse ka dhe një pjesë të aneksumet Moldavis, tregon që kjo është në fakt doktrina Brezhnjevjane, për sovranitetin e kufizuar. Por shtetet janë sovrane formalisht, por ajë sovranitet kufizuhet me prezencen ose influencen ruse. Dhe Putini këtë gjë ka bërë me këto shtetet dhe në fakt këtë alarm e kanë kuptu drejt shtetet baltike edhe shtetet skandinove. Sepse nëse do të fitën të në Ukrajinë, ajë në formë të rodhve koncentrik, do të zhvillon të doktrinën e Brezhnjevit edhe ndaj shteteve baltike që kanë qenë me dhunë, pjesë e bashkimit sovjetik, po dhe ndaj fjallën Finlandës që ka neutralitet, ose dhe ndaj Suedis. Kështë që në këtë aspekt, kjo keqe mund të ketë edhe një të mirë, mund të përshpejtoj antarësimin e Finlandës, Suedis, unë uroj i shala edhe të Kosovës, edhe të Bosnjës në NATO, dhe në këtë mënyrë, jo vetëm që do të frenohej përsëri doktrina e Brezhnjevit, por në fakt do të shtyhej edhe do të defaktorizohej Rusia Putinit. Profesor, ne si popull e shohim ndryshe luftën në Ukrainë, për shkak se kemi përjetuar dy dekada më parë, më shumë se dy dekada më parë, luftën, gjenocidin që ka shkaktuar Serbia ndaj popullit Kosovës. Duke parë zhvillimet në Ukrainë, po thuhet që Kosova
është imediate që ta përshpejtoj hapin e antarësimit në NATO. Mirë, po në anën tjetër kemi 4 shtete antarët NATO-s që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Çfarë duhet bëjmë më shumë në këtë aspekt? E përmendëm pak, disa nga shtetet e bashkimit evropian realisht më shumë kanë qenë aleat të Rusisë se sa të NATO-s ku janë antore ose të bashkimit evropian ku janë antore. Vetë fokti që këto shtete nuk e pranojnë Kosovën, ndërsa NATO-ja ushtron mandat të sigurisë në Kosovë, është paradoksale. Dhe në këtë aspekt, edhe këto 5 shtetet bashkimit evropian, dhe këto 4-at NATO-s, në fakt kanë bët diverzion, ndaj stabilitetit të rajonit, dhe ndaj fuqizimit shtetit Kosovës. Për këtë periud, duke inkuraju mas pari Serbinë, me mosnjohjen e Kosovës, ja kanë rrit apetitet për këthimin e saj revanshist ose hakmarës në Kosovë, duke lënë vrimat të zeza në Balkan, vismas në Kosovë, për dhe në Bosnjë, i kanë dhonë hapsir Rusis, që të penetroj dhe të rritë influensen, si që në fakt e ka rritë, veçmas në Bosnjë e Hercegovinë, po edhe në Serbi dhe përme Serbisë dhe në Kosovë. Kështu që këtu... Edhe në Malzinë. Malzi ka pas tentim edhe grushtetit, ka pas tentim për vrasin e Gjukanovicit. Pra të gjitha këto janë në fakt pasoj e planit rusë që egzistan si t'il, por këtë plan e kanë ndihmu në fakt këto shtete që nuk kanë kuptun rëndësin geopolitike dhe geostrategike që ka Balkanin këtë rast, me Kosovën si epicendra saj, por dhe me Bosnin që nuk ka vese pak kilometra largë prej Vjenës. Kjo mënyra, se se përshamë është bo ftesa, ndaj shteteve të bashkimit Balkanit, në vitin 2003, sa maj manë në samitin Selanikut, dhe pasta janë ignoru në mënyrë konstante, ka kriju hapsir për rikëthimin e influences ruse, për rritjen e ndikimit kinez. Së dhe posh një shënim të lahtashmë për Serbinë, Serbia ka borgjin publik 31 miliard dolar. Dhe shumica e këti borgji publik të Serbis është ndaj Kinës, sepse e leju investimet kineze. Edhe tash faktikisht gradualisht Serbia është ndru në shtetë që është vasal pikpamje politike edhe geopolitike i Rusis, dhe shtetë vasal i Kinës pikpamje ekonomike. Pra është leju që në zemër të Evropës të lejuat një shtetë që është ka thonë Financial Times, kali trojës i Putinit. Serbia është kali trojës i Putinit, thot Financial Times. Dhe këto shtete, në këtë rast, dhe duhej të antronin sa ma shpejt që është e mundën qëdrimin që ka ndaj Kosovës, dhe Kosova të pranohej spaku në partneritetin për poqe, dhe të fillën të procedurat e antarësimit, sepse Kosova është realisht partner strategjik i NATO-s, sepse NATO në fakt ushtron mandat në Kosovë. Dhe në këtë aspekt unë besoj që këta byrokratet e Brukselit edhe të Monsës dhe duhej njëherë të hekin, njëherë e përgjithmonë këtu ondrat se zbutet Ariurus, sepse si që përshjet nuk zbutet, dhe atëherë të mbyllin vrimat e zeza, të fuqizojnë NATO-n, sepse rruga është e gjotë dhe Rusia vetëm nëse frenohet, urtohet, për ndryshe nëse lejo që është leju detash, e pamë se qëfar ndodhë. Profesor, do të bëjmë një shkputje të shkurtër publicitare dhe këthejmë një shumë shpejt në studio. Jemi rikëtyre në studio, po flasim me profesorin universitar Milazim Krasniqi. Profesor, duke par zhvillimet në Ukrajin, nga shumë kush konsiderohet që Kosova ka qenë me fat që në atë kohë ka pasur aleat shtetet e NATO-s cilat intervenuan dhe endaluan genocidin dhe spastrimin etnik në Kosovë, gjë që nuk pëndohë sot me Ukrajin. Pse? Foti sublim i Kosovës ka qenë që lufta në Kosovë ka ndohë në momentin kur Rusia ka qenë në pikën e saj më të dobet dhe shtetet e bashkura ka qenë në pikën e saj më të lartë. Këtë gjëbile ka spjegu Zbigniew Brzezinski në librin Shansi i fundit i Amerikës, në cilin e spjegon saktësisht qëndrimin që ka mbajt edhe Jelcinin atë ku, që si dhe që ishte një lider e Rusë, kishte elementet e një demokrati dhe kishte një vizion për evropianizimin e Rusis, gjë që manena u shkatru me Putinin, dhe
Bill Clinton, në atë periudhë, ishte, si më thonë, lideri global, ashtu e qunë, Brzezhinski, lideri global i botës, pra njeriu numër një në botë, dhe ai mbriti me e kriju një aliancë shumë funksionale, dhe në të vërtet, një farë mënyre ka pas edhe miratimin, sa dhe të heshtur, të Jelcinit për ta, si më thonë, detronizu Miloševićin për shkak të spastrimit etnik dhe genocidit. Ai kishte tradhtuar disa herë edhe me agresionin në Sloveni, me agresionin në Kroaci, me genocidin në Bosni, dhe ju kishte arën majet hundës, ashtu që ma asilcini nuk e po e mbëronte. Pra foti unë ka qenë që lufta në Kosovë ka ndodhë në një moment historik që ka qenë perëndimi në kulmin e fuqisë, ndërsa Rusia në fundin e saj. Gjë që fatkesisht tash nuk është, sepse Rusia Putinit ajo nuk është zhvillu ekonomikisht, nuk është zhvillu në pikpamit qytetërimit e kulturës, por është zhvillu shumë në militarizim, dhe për këtë arsye dhe kjo vështirësi dhe kjo rrezik i madh që sot ka intervenimi eventual i NATO-s në Ukrainë, sado që këto që po bën NATO-ja janë solide, janë bujore, dhe unë jam i bindën që kanë me qenë në fund të mjaftushme që Ukraina të rifitoj sovranitetin e vetë dhe që Rusia të dalë nga Ukraina me turp. NATO-ja dhjetë që nuk kanë ndërhyrë në Ukrainë për të shkuar atje me trupa, mirë po pojnë shtetet antare të aliancës, po e ndihmojnë me armate, me tanke, me sistem mbrojtës. Ukraina ka kërkuar nga NATO-ja të mbyllë hapsirën ajrore. Gjë që nuk e ka bërë përshkak se thuhet që mund të ketë një rrezik të përshkallëzimit situatës dhe të një konflikti të drejtë për drejtë NATO-Rusi. Cilat janë gjasat që mund të ndodhë një konflikti tillë nëse ishtë ndërmarë një veprimi tillë? Rusia për dite ma shumë dhe t'i vunë pasojat e sankcioneve, për dite ma shumë dhe të turpërot dhe kompromitot në arenën ndërkomitore, ashtu që një mi bide që perendimi edhe për logarit në kohë, dhe për logarit që ta dërmaj dhe ta gjënizaj edhe me metodat e sankcioneve dhe me këtë metodat e, si më thonë, mediatizimit të krimeve dhe të genocidit që përbohat, dhe sa ma shumë që kjo të ndodhë, atër Rusia vjen duke u dobësuar dhe kërjohet hapsir për një qëndrim edhe ma ofenziv. Gjasat janë me atësa përshohim, sa të që nuk jam fare ekspert ushtarak, që Ukraina ka kapacitete ushtarake, në thënë ingjinerike, të mjaftushme, sepse jenë trajnuar me vite, që të përdojrë armët sofistikuara, për shemëll shkatërimi luftanijës matë modhe ruse, Moska dje ishte një zhvillim spektakular, kështë që gjasat janë që NATO-ja edhe pa u futë mrena, edhe pa e mbyllë hapsirë në ajrore, ka gjetë mënyrat se si të ndihmoj Ukrajinën që ta, si më thonë, zhvilloj luftën e saj mbrojtëse dhe ta dërmoj Rusinë, kështë që unë besej që kjo, pa dyshim, që banë që luftat të gjatë ma shumë, që të ketë viktima ma shumë, por në fakt fundi mund tjetë edhe ma i damshëm edhe ma fatal për vetë Rusinë. Po, dje që vendet, e përmendëm edhe me herët, që vendet e BE-s janë bërë bashkë që të vendosin sankcione, është vetëmi vend në Balkan dhe në Evropë, Serbia, cila nuk i ka vënë sankcione Rusisë, në anën tjetër, nuk është se ka ndo një presion shumë të madhë nga Bashkimi Europian që të vendosë dhe Serbia sankcionin dhe Rusisë, ndonë sa ajo merë funde për integrim në Bashkimin Europian. Pse gjithë kjo levatim, gjithë kjo politik e butë dhe Rusisë, dhe Serbisë këtë rastë? Unë mendoj që perëndimi ka pas që nga fillimi një qendrim të gabushëm ndaj Serbisë, sepse mas bombardimeve të NATO-s dhe qëndrimit të Kosovës, është llogarit në atë që është quajtur evropianizimi i Serbisë, që një farë mënyre edhe pati filluar me Zoran Gjindjiqin, të cilin pastaj ata e vranë, mandej është bën një eksperiment me Tadiqin që pashtu konsiderohej si një farë reformatori, por nga ordhja Tomislav Nikolićit pushtet edhe e Vučićit me Dačićin, veç zëjt e malit edhe zyrtarët e bashkimit evropian nuk e kanë po që Serbia është rifashistizu, është këthy në doktrinën e Miloševićit dhe është e pa mundun që me levatim, si shtatë ju, edhe me reforma të tila
të buta të ndryshohet. Ka ndodhë pikisht e kundërta. Sa ma shumë që kanë ledhatu, ajo është lidhë ma shumë me Rusinë. Vučići në një ras ka thonë në nëntor vitit kaluëm besoj që asni vendim nuk e merë pa konsultu me Putinin. Qa do të kja? Qa shteti evropian është një shtetë që aspiron bashkimin në evropian dhe merë vendimet prej Kremlinit. Kështu që kjo ka qenë politike gabushme dhe është e gabushme dhe procesi Brukselit pastaj e ka trimnu Serbinë sepse duke majtë Kosovën pozit pa barabartë për shkak 5-8 që nuk e njuhin, Serbia ka posë pozit shumë të avancume në trajtem dhe jo kanë rritë edhe aspirotat për dominim Kosovë, kështu që këto politika kanë qenë gabushme. Unë besoj që tash do të rritet presionin ndaj Serbisë edhe do t'i kërkohet që të vendosë sankcione dhe Serbia nuk do të mundet edhe një kohë shumë të gjatë që thuhet të qëndrojë në dy karriga. Nuk mund të jetë edhe me perëndimin edhe me Rusinë, kur perëndimi dhe Rusia janë de facto në luftë. Kështu që Vučići do ta ketë një situatë që duhet të marrë vendim. Shoqënia serbe nuk është e gatshme të shkëputet nga ndikimi rus. Mbi 80% të opinionit publik në Serbi e përkrahin Putinin dhe Rusinë. Zdia e pa të mbrëmë, do di ku në një të bim të mbyllur, duke mendu që s'ka gazetarë në fund thotë, rënoftë Serbia, rënoftë Rusia, rënoftë Republika Serbska. Do më thonë, këta janë komplet lidhën. Për ta tregu gjendjen se sa janë, do më thonë, robë të panslavizmit, po i tregu anketa e djeshme, e bërë në Shqipëri, tregojnë që 92% të shqiptarve e përkrahin Ukrajinën, ishte mduket 6% që nuk kanë qëndrim dhe vetëm 2% e përkrahin Rusinë. Pra, gjendja në Shqipëri është totalisht e kundërt dhe Serbia nuk është problem vetëm regjimi, nuk është problem vetëm Vučići. Shoqënia serbe nuk është defashistizu. Ka mbetë me të njëjtën doktrinë që ka qenë. Edhe në zgjedhjet e fundit shumica e kandidatëve për president ishin të ekstremit. Prej 8 kandidatëve vetëm një ka qenë i majt dhe 3 kanë qenë të kësaj qendrës ekstremit djathtë. 4 kanë qenë të vjes fashiste, komplet nazi fashiste. Kështu që Serbia ka problem që shoqënia serbe është komplet e lidhën me panslavizmin edhe me rusofilin, kështu që bashkimi evropian, po edhe shtetet e bashkura veçmës, duhet filloj një presion shumë atë fëqishëm për ta ndryshu këtë gjendje. Për ndryshu, ajo mbetet kaltëroje mërëna zemrë së natës edhe të bashkimit evropian. Përmend në pak më herët, rreziku i mundshëm i bartjes e konfliktit nga Ukraina në rajonin e Ballkanit Perëndimor, në këtë rast në Bosnjë dhe në Kosovë. Serbia vazhdimisht e ka kërcënuar Kosovën edhe me luftë, me vendosjen e tankeve në kufirin mes Kosovës, pastaj edhe me avionët cilët i ka dërguar lartë dhe ka kërcënuar. A duhet të jemi vigjilent apo ka qenë më shumë, nga dikush është quajtur më shumë spektakël? Në fakt, interesi strategjik i Putinit është hapja e një krize në Ballkan, në zemrën e NATO-s, qoftë në Kosovë, qoftë në Bosnjë, për ta zhvendosë vëmendjen nga Ukraina. A do të guxon Vučići ta bëj këtë gjë në Kosovë, ose me dodiku në Bosnjë, kjo mbetet për të parë. Presionin ndaj Vučićit është që të filloj këtë gjë. Jo rastësisht mbrëmë, ka pas një sulm në veri ndaj njësiteve të policisë Kosovës, dhe unë mendoj që ne duhet kena një shkollë edhe matë naltë të vigilences edhe të mobilizimit institucional, sepse është e mundshme që mundet me pas incidentet kësaj natyre, dhe kjo do të ishte, si më thanë, një shërbim për Putinin, sepse ati do t'i konvenon të hapja një vatre krize. Po në këtë aspekt unë besoj që shtetit e bashkura, veçmas, po dhe bashkimi evropian kanë kapacitetet të mjaftueshme të presionit për ta frenu Vučićin që të mos bëjë eksperimente të kësaj natyre. Po, së fundi Serbia u tha se ka blerë edhe armë nga Kina, dhe armë raketore, për mbrojtje kundër raketore. A mund të shihet kjo si një kërcënim për Kosovën? Serbia është shtet eklektik, edhe në pikpamje politike, edhe në pikpamje kulturore, edhe në pikpamje ushtarake. Ata kanë marë armë nga Rusia, pastaj kanë marë këtë sistemin nga Kina, manena tentojnë të blejnë avion nga Franca, pra një farë përzirjeje që nuk e di sa është pajtim me doktrinën e tyret neutralitetit,
Por, Vucici është ekspert i propagandës. Çdo gjë që bën e shndron në një farë, si më thonë, gjarje të mëdhe mediale propagandistike. E vërteta është që edhe në 99-ën ka pas sistem raketor, po si ka vë kur gjë. Sepse NATO ja me 2-3 bomba ja ka shkallmu sistemin dhe ma ne ka hy në avionet e NATO si livat babës. Kështu që Serbia nuk është ndonjë forcë e modhe ushtarake që të rivalizoj NATO-n, por Serbia është rrezikshme vetëm për një gjë, si shtet vasal, si shtet satelit i Rusisë. Për ndryshe, kapacitetet e NATO-s janë të mjaftueshme për ta marrë nën kontroll, sepse është shtet i vogël, është shtet i varfër, si thash, ka 31 miliard dollar borxhin publik, është një shtet pothuajse i falimentuar. Por, rreziku i Serbisë është vetëm kur e luan lojën e Rusisë. Po, Kosova si shtet duhet që të vazhdojë ta forcojë ushtrinë e saj, është hapur edhe një fond që synon ta ndihmojë ushtrinë përmes bizneseve dhe gjithë ata që duan të kontribuojnë me këtë fond. Si keni parë ju, Kosova nuk është që ka shumë histori të mirë me këto fondet, për mbledhjen e fondeve. Unë, sinqerisht, besoj në kuadër të këtyre zhvillimeve, buxheti i Kosovës, paku për vitin e arshëm tashmë, po edhe me rishikimin, do duhet të rritej edhe më shumë për FSK-n dhe do duhet të mendohej seriozisht si të rriten kapacitetet për të shëndruar në partner kredibil të NATO-s në projektin që kena për ardhëndarësim në NATO. Por normalisht edhe për këtë rrezik direkt që kena nga krisnimet serbe. Në këtë kuptim unë besoj që buxheti i shtetit duhet të jetë primar. Ajo bamirësia vullnetore, unë menaj që është dashamirëse, por ajo nuk dëduj ushtria e shtetit të bazohi në bamirësi, por në bugjetin e shtetit. Dhe në një gjo që dëduj pak ma shumë të ishte që elita tona politike të flasin ma shumë për rreziqet geopolitike edhe për orientimin geostrategik që kemë edhe për, si më thonë, rrezikun imediat që kena nga projekti e Rusë edhe keqpërdorimi ose instrumentalizimi i Serbisë, sepse interesant i lirë është shumë janë të fokusuar vetëm në këto debatet, rivalitetet e mrenshme, thuti që na jena një farshti me gashtiti, ndërsa në të vërtet problemet tona, ma shumë janë problemet të sigurisë se sa demokracisë. Kosova për një menë është demokratik. Ka deficite, por zgjedhjet e Kosovë janë model për Ballkanin, për shembull. Mediat e Kosovë, me gjithë presionet që ka fillu, që kjo qeveri me jabon, janë matë lira se mediat krejt rajone. Pra, na nuk kena nëj monges për demokracisë në këtë kuptim. Na kena gjithmonë vëmendjen duhet me pas të siguria, dhe siguria rritet. Të rrit besueshmërinë ndaj partnerve strategjik, këtë rast NATO-s dhe Shtetet Bashkuara. Po. Jemi në një proces me vite të tëra me Serbinë, një proces dialogu, janë arritur disa marrëveshje, disa janë zbatuar, disa jo. BE-ja dhe SHBA-ja po kërkojnë që të arrihet një marrëveshje përfundimtare me njohje reciproke. Mirë po, siç duket, nuk është marrëveshja shumë e afërt, sidomos tash me luftën në Ukrainë. A do të pritet përfundimi luftës dhe pastaj të vazhdohet me procesin apo seshin ju? Procesi Brukselit prej fillimi ka qenë i vendosur në kom të qelçta, edhe në binar të gabum, për vetë faktin që Kosova nuk është trajtu e barabart me Serbin, de facto s'ka mujt me pos rezultat më të mirë. Dialogu teknik ka qenë blerje kohës. Fatkeqësia është që Serbisi i ka hinë në shërbim shumë më tepër se Kosovës për ta kriju idenë se gjëja po demokratizohet, se gjëja po integrohet në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovën e ka dëmtu realisht edhe funksionalisht në teren, sepse me krijimin, për shembull, me këto marrëveshje është kriju kjo lista serbska, që faktikisht e ka fuqizuar prezencën e Serbisë në Kosovë. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që procesi i Brukselit klinikisht është i vdekur, i ka thënë edhe dikush para meje, dikush prej këtyre analistave amerikan, është klinikisht i vdekur, a do të rigjallërohet, varet shumë edhe prej zhvillimeve në Ukrainë, varet shumë prej presioneve që do të shkojnë drejtim Serbisë për të vënë sankcione Rusisë. Nëse Serbia vendos sankcione ndaj Rusisë,
Një farë mënyrë, ajo fillon me u çkop pe influencës ruse, fillon me u fut në orbitën evropiane dhe në atë rast, dialogu dhe marrveshja mund të jetë më e lehtë. Por, nëse Rusia, nëse Serbia vazhdon me Putiniane, me influencën ruse, atëherë ky lloj presioni i perëndimit duhet me shku drejt vendosjes sanksioneve ndaj Serbisë dhe pesë shtete që se kanë njoft Kosovën, me njoft Kosovën, me bo fakt të mbyllën dhe në atë rast ma nuk do të kishte nevojë për kurfar dialogu përveç për një njohje formale, sepse faktikisht dialogu nuk është për njohje. Politikanë tonë kanë qenë hipokrit edhe të pandershëm prej të parit e te i mëromi, kur kanë full për njohje, sepse kur njohja e Kosovës në procesin e Brukselit s'ka qenë në randitës. Kur? Kanë qenë zgjidhje probleme tjera. Njohja është akt formal që bëhet me një notë verbale të Ministrisë Punëve të Jashtme. Kështu që nuk, ky proces nuk qënë drejt njohjes, sonë po thamë një rritja kapaciteteve tona të mbrenshme si shtetë, rritja e rëndësisë strategjike të Kosovës në konstelacionin balkanik dhe atlantik dhe pastaj Serbia do detyrohet ta pranoj si fakt. A i ka konvenuar Serbisë të zgjatja e këtij dialogu pasi që në çarçen ndërkombëtare ka paraqitur dialogun sikur po negociohet për statusin e Kosovës, ndonse Kosova ka shpallë pavarësinë dhe me GND-n është konstatuar se nuk e ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Në mënyrë absolute, Serbisi ka konvenu ma shumë, sepse është rehabilitu, është paraqit gjëja se ka hyrë në proces, vazhdimisht ka kërku sankcione, dhe në fakt e ka rrit influencen po. Në Kosovë, në vend që me lanë sërbë të Kosovës më integru në institucioni, ju kujtohet i lirë, jenë kontë do parti sërbë në Kosovë, partia Petrovicit e disa tjere. Kanë qenë edhe në qeveria ato. Kanë qenë qeveria dhe e pranonin faktikisht realitetin, ndërsa si produkti procesit Brukselit ka ardhë lista sërbska, e cila manena komplet e ka minu këtë procesin integrimit sërbë. Dhe i kanë bërë presion sërbëve lokal? Jo sërbë, pa realisht në veri nuk ka zgjedhje. Në veri, sërbët detyrohen me votu me dhunë për listën sërbska. Dhe ka pas raste që më thonë që është dëshmu, është faktu, kjo punë, por problemi është që edhe brishtësia institucioneve tona, sepse Komisioni Qendror Zgjedhor, në kushte normale, të një shteti stabil, për shembull nuk do duhet të afshinte nga regjistri partive politike një parti që eminon shtetin edhe stabilitetin që është banë lista sërbska. Për shembull, Goran Rakiqi edhe deputetet e listës sërbska kanë udhëheqë, kanë organizuar rebelimin në pika doganore, që përmene ku ka ardhë gati të eskalimi i luftës, sepse janë ardhë edhe tanket edhe avionet, dhe ka qenë produkt i politikës të listës sërbska, e cila, po thëmë, kushte normale, dhe duhet të fshihen nga lista e partive politike. Dhe në situatën në cilën në gjendet Kosova me këtë dialog me Serbinë, po ka efekte negative edhe tek çështja e investitorëve, për shkak se po shihet si një vend jo stabil politikisht, investitor nuk ka mandej po ngjecë dhe zhvillimi ekonomik i vendit apo jo. Kjo është padyshim, pasojat e presioneve të Serbisë janë shumë planshe. Janë në planin, që thamë, diplomatik, në planin e sigurisë, janë në planin ekonomik, dhe kjo do të vazhdoj derisa këto 5 shtetet bashkimit evropian të ndrojnë qasjen. Në momentin që bashkimi evropian do të ndrojnë të qasjen ndaj Kosovës dhe do të trajton të si shtetë, atëhere për shkak të prezencës që ka NATO janë Kosovë në mandatin e këfurit, do të ishte plëtsisht e qartë që Kosova është vend i sigurt për investime dhe në atë rast fare nuk do të merrej leje për Serbisë për investitor, por në këtë kontekst për izolimin e Kosovës, ta zëmë mos liberalizimin e vizave, nuk ka faj Serbia, kanë faj shtetet e bashkimit evropian, për shembull Franca, Holanda, kushteket i pari qohet atje për kalkulimet e brendshme, edhe e majnë Kosovën të blokum. Pra, këtu ka pas një politikë me full të vërtetën hileqare, edhe të bashkimit evropian, edhe saj përket liberalizimit vizave, edhe saj përket perceptimit Kosovës. Sepse nuk mund është me thonë që është vend më stabil për investime, më lizi, në cilin tashma kanë fitu forcat pro-sërbe dhe uheqet shtetin nga kisha ortodoxe sërbe, sësa Kosova, që në fakt sigurin e ka nga alianca me fëqishme e botës. Edhe një pytje saj përket qështës dialogut, është arritur një marveshje për krimin asociacionit komunave me shumit sërbe.
Sarbët kërkojnë kompetenca ekzekutive, Bashkimi Evropian dhe Shubaja i bën presion Kosovës që ta zbatoj këtë marveshje dhe të gjej modalitetin e zbatimit saj. Cilat janë rrezicet nëse ky asociacion do të merrte kompetenca ekzekutive, do të bëj shteti jo funksional? Po, unë më besoj që edhe kërkesa e perëndimit, alat vetohen me kriju bashkinë komunave serbe, edhe kërkesa me formu gjykatën speciale, kanë qenë absurde dhe kanë qenë në dëm të Kosovës dhe në pavër të Serbisë. Unë nuk e di qysh ata kanë kalkulu, po si duket strateget e tyre tipit Mogherinit ose të ati Hanit që kanë, ose kanë qenë ignorant, ose kanë qenë mercenarus. Nuk di njëri me spjegu qysh ndryshe. Për ndryshe, modelin e shtetit që minohet nga brenda, prej Serbë e kanë Bosnjën. E kanë Bosnjën që nuk e lenë me po ditë bordë Republika Srpska me politikat e saj të diverzionit. Dhe këta kanë dashur me bo në fakt një model pak më të butë në Kosovë, kështu që ka qenë gabim. Problemi, pastaj ka qenë gabimi tjetër, që institucionet tona e kanë pranu edhe kanë ratifiku në kuvendin e Kosovës. Tash kjo është një obligim ndërkombëtar. Dhe tash nuk mundesh më me heq dorë prej saj. Por çka duhet me bo qeveria jonë është me bo një draft në pajtim me atë që ka konstatu gjykata kushtetuese jonë, edhe atë draft me ajo në tavolinë. Më thonë, merreni që kjo është drafti, edhe mundi me redaktu në pikpami gjusore dhe stilistike, por jo me kalu plafonin e kushtetuese Kosovës. Kjo që qeverit tona nuk kanë dërmarë iniciativa, asë qeverit e më parshme dhe asë kjo, është si gabim, si prioriteti pa nevojshëm. Bane bre një draft, edhe qajon të avolin dhe mane i detyrej që ata të flasin për draftin. Dhe ju, kështu që i kanë këta, sërbisht i thonë, zhalopujka, është kur vajton. Ai vëqici tonë kuhën vajton edhe krejt kamarilla ati, qysh nuk përbohet bërësia e komunave, ndërsa kompetencat ekzekutive nuk do duhet lejohen në asnjë mënyrë, sepse na përshohim prirjen e tyre për me bërë diverzion, dhe nëse do të kishin edhe kompetenca ma shumë ata diverzionin dhe të bëjshin të pa evitush. Po, profesor përmendet pak ma edhe të gabimin që është bërë në krimin e gjykatës speciale. Ditëve të fundit kemi parë që është publikuar lajmi që shërbimi sekret serb ka tentuar që të vras Dick Martin, ishtë senatorin zvicrani cilit i është ofruar mbrojtje e shkallës së 4 dhe 5. Se keni parë ju këtë? I lirë mas pari, na gjitha kemi ditë që Dick Marti është një mercenar i shërbimeve sërbe dhe ruse, e kemi ditë gjithë që raporti ti për tregtime organe ka qenë një gënjeshtre monstruoze, e kemi ditë që është thjesht kundër Kosovës, edhe vetë propozimi që është bënë në Këshillin e Evropës, në Asamblejën, është bënë nga deputetja ruse, dhe kërejt kjo na gjithë e kemi ditë. Aja që anas kemi ditë, ka qenë naiviteti i shteteve të bashkimit evropiane dhe shteteve partneret Kosovës, që me lehtësi të papërballueshme, si çdo thoshte e Kundera, e kanë pranu atë raport dhe e kanë miratu. Dhe ajo është bërë pastaj bazë për krijimin e gjykatës speciale, me cilën duhet me thonë qartë. Synimi është me u ndryshu narrativa për luftën Kosovë, më ndryshu historia Kosovës. S'ka të bëj me individet. Zotin, s'ka të bëj me Hashim Thaçin, e Kadri Veselin, e Recep Selimin, e Jakub Krasnicin, si të tilë. Ka të bëj me udhëheqjen politike dhe ushtarake të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Dhe nëse ata do të dënoheshin, realisht do të dënohej e tërë kauza shërbimtare Kosovës dhe Kosova do të kishte problem në arenën ndërkombëtare, po flasë nga shtetë armisore, gjithmonë dhe të kishte këtë njëllë. Atëherë, qëfar ka ndodhë është kjo, që sërbet me që e kanë patentu fajnë e Kosovës për mes raportit, ata ka ndodhë është me eliminu Dick Martin dhe me medë vetëm raporti, sepse deri sa është ai gjallë, gjithmonë eksiston reziku ai me reflektu, ai në naj presion tjetër me ndryshu, me tregu të vërtetë. Milan Suprotiqi, ambasadori sërb në Zvicër, ka dëshmu që aj e ka regrutu dhe aj a ka dhonë materialet. Vukcevici, prokurori parësër për krimet e luftës, e kam ledzu intervjistën, thotë, more, nas kena bre arsy me evra ato, sepse aj ka punu për neve.
Do me thonë, ata tash të mënu me e shfajsu shtetin sërb, po pranojnë që kanë qenë pjesë e këti komploti. Dhe tash problemi është që gjykata speciale, që është formu, në nuk mundum tash me kërku, ajo me u shformu ad hoc, po gjykata speciale dhe duhej ta konsideronte dëshmitar kyç, Dick Martin, për procesit që ishte, për shkak të dëshmia jashtëzakonshme e Dan Eversit, që u publiku e kam shef prokuroria, por tash u publiku nga avokatët dhe doli që ai ka qenë jashtëzakonisht korrekt në këtë aspekt, pra puna jo në dëduj tash tishtë punohet mirë të orkestrume. Në një, dëduj asamblesë parlamentare t'i kërkoj, për shkak nga Shqipëria, që të rikthejnë shqyrtim raporti i Dick Martit dhe të anulohej ai pranim që ka bo, ai miratim që ka bo. Në dy, do duhej që të gjinin forma me partner ndërkombëtarë, po flas, pa, që gjykata speciale të kthehej në Kosovë dhe të vazhdojnë të punën e saj, mandatin e saj për të vazhdojnë të në Kosovë. Dhe treta, po thamë që Dick Marti, Dan Eversi dhe këta njerëz të ishin dëshmitar kyç, të cilët do të jepnin dëshmit dhe jam i bindur se në fund të procesit, gjykata do të jepte pafajsin atyre që në të akuzum dhe Kosova do të fitonte taman pavarësin edhe me pastërtin e luftës që ka pos, edhe me vizionin që ka pos për me qenë një shtetë evropian edhe një shtetë atlantik. Deri sa kjo nuk ndodhë, Kosova gjithmonë është nën kërcenim që Serbia ta kontestoj legitimitetin e saj, edhe Rusia, Kina dhe aljatet e Serbisë të bojnë gjithmonë presion mbi Kosovë. A mendoni se Dick Marti, senatori, do të reflektoj pas kësaj situate? Unë tash nuk e di çka blu në mendjen e ti, kur e kam pas mendjen as të mrapsht, sa me fabriku, aso konstrukcionës, mënstruose. Po tash ato fabrikime po i kthehen, po tash i kthehen po me njëtën. Tash unë nuk e di, si më thonë, çka ai blun, por jam i bindur që nëse gjindet para avokatëve, brilant që i kanë të akuzurit në Hagë, unë jam i bindur që ai do të shkërmoj që i para atyre dhe do të thoshte të vërtetën, dhe në atë rast jam i bindur që komplet narrativa e gjykatës speciale do ndryshonte. Po. Dhe përfund edhe një çështje, Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë krijuar një iniciativë për të ashtu quajturin Ballkani i hapur për bashkëpunim rajonal, derisa Serbia e proklamon këtë si një që është një shtet që dëshiron bashkëpunim me shtete tjera, është bërë ftesë edhe Kosovës, Kosova nuk ka marrë pjesë aty. Në anën tjetër, vazhdimisht e kërcënon Kosovën edhe me luftë. Çfarë mund të themi për këtë iniciativë? Ndoshta mas miri muj me ilustru absurditetin e iniciativës Ballkanit Perëndimor me qëndrimin që kanë qytetarët e Serbisë edhe të Shqipërisë ndaj luftës në Ukrainë. Mbi 92% thash të shqiptarëve e përkrajnë Ukrainën dhe 2% e përkrajnë Rusinë. Ndërsa mbi 80% serbëve e përkrajnë Rusinë dhe janë 78% që e përkrajnë Ukrainën. Pra janë dy shtete diametralisht të kundërta si shoqëri. Projekti është një fabrikat i mrapsht, përpjekje me vazhdu gjas me procesin e Berlinit edhe me e zavendësu mungesën e integrimit në Bashkimin Evropian. Pse ka ndodhë kjo? Ka ndodhë sepse Vučići është një sundimtar autokrat, Edi Rama është një sundimtar autokrat dhe me këtë mënyrë se si ata abuzojnë pushtetin, ata asë një shansë nuk e kanë me përshpitu iniciativat e integrimit Evropian, e kanë marrë mesajin me procesin e Berlinit dhe qëfar kanë bë, kanë kriju manej një këfar kreaturë idiote të Ballkanit hapur, gjëja se na po e integrojmë Ballkanin dhe manej na po vazhdojmë në Evropë. Nuk ka shansë me funksionu Ballkani i hapur në momentin kur Serbia nuk e një Kosovët dhe Edi Rama i ka bë një dëm të pallogarit shumë Kosovës, nuk ja kena pasë bërgjë dhe jam i bindë që në planin edhe moral i ka bëtë dëmë edhe Shqipënisë, sepse Shqipënia nuk është ma ajo Shqipënia sa të poshtë të pëtonit që banë, si më thonë, pazare për me lonë Serbinë me dalë në dërës, por unë jam i bindë që është e përkoshme, do të komprometohet, për atë sa ma shumë do të komprometohet sundimi
autoritar dhe kriminal i Vučićit, për dhe sundimi autoritar e kriminal i Edi Romës, për qaq edhe Balkani, sepse është me komë në najrë, nuk ka mbështetje në kur gjo. Këtë që do duhet bëhej, është koncentrimi në integrimit evropiane, koncentrimi në procesin e Berlinit, të cili, o jam i bindu në dhaj, është zbe, mas shkumis Merkel, këtë sepse ajo i ka lujtë këto lujnë, ajo ka qenë një kancelare që ka bo shumë dëmë, në fakt, sepse ka qenë aleate shumë e madhe e Rusis dhe e Serbis, kështë jam i bindu që Balkani hapër është thjesht një balon që do të shpërthej sepse nuk funksionon. Ne i Kosovarët, kërë dëgjojmë kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama teksa flet me pasion për Balkanin e hapur dhe për demokratizimin e Serbisë, na duket sikur kryeministri nuk po e njeh mirë politikën e Serbisë dhe pretendimet e Serbisë karshi Kosovës. Nuk do të thoshë si një, po ajo është bë pjesë e kësaj. Pak a shumë është bë si Mefistofeli, zmonë Fausti, kur ka bo pakt me Mefistofelit, pra me djallin. A i ka bo një pakt, këja ka, si më thënë, ja ka kriju, si duket, disa hapsira komoditeti në Shqipni për krimin e një fari iluzioni, se vendi po integrohet dhe po hapet. Së po du me hi ma felli lirë se ka një fari nostalgie serbofile në Shqipni, që është të mërshme edhe është prej, që thashe sa të poshtë të pëtonit e Enver Hoxhës e Knej, nuk është pa ndikim ajo farë serbofilie në elitat e majtat të Shqipënisë, këto që janë në Partinë Socialiste, por në instancë të fundit për thamë, jam i bindën që kjo nuk do të funksionon, sepse me gjithat e shumica shqiptarve në Shqipëni e donë Kosovën, e donë Shqipënin edhe Kosovën në NATO në Bashkimin Evropian, dhe do të gjejnë në mënyrën si me thonë me e shkëput qerrën e Shqipënisë prej qerrës së Serbisë. Dhe pikrisht çështja e Ballkanit hapur kanë ndikuar edhe në marrëdhëniet e liderëve të Kosovës dhe Shqipërisë me argumente pro dhe kundër. Ka pasur edhe akuza dhe kundër akuza për këtë. Dhe duket se marrëdhëniet midis Kosovës dhe Shqipërisë nuk janë më të mira të mundshme. Nuk janë më të mira të mundshme dhe janë për fajin e Edi Romës. Ekskluzivisht na mujmë tash me pikaturë ose me thjerës, me gjithë gabime edhe të Hashim Thaçi, edhe të Isa Mustafa, edhe të Ramush Haradina, edhe të Albin Kurti, mundu me gjithë. Por e vërtet është që qëndrimi i Kosovës ndaj Shqipërisë gjithmon ka qenë korrekt dhe bile ka qenë realisht për të shikojmë inferior. Nga dëshira dhe dashuria ka qenë edhe inferior. Edi Roma ka keqë përdur këtë lë inferioriteti dhe ka kalu në arogancë shumë të modhe, po thysin po shtrim, dhe i sa shkojt me padit, ish kryeministin Haradinaj me padit në gjykot. Më dhanë, kështë që jam i bindën që kjo mënyrë, se si Edi Rama e ka trajtu Kosovën, edhe kryeministat e Kosovës ka qenë jo korrekte, unë besoj që distancimi që mban edhe Albin Kurtin këtë rast, është korrekt dhe duhet të mboj, sepse nuk ka asë një lëj nevoje me pos inferioritet ndaj Edi Romës, për kundra zina kena nevoj për partneritet, për thëllimin e bashkëpunimit, për rritin e integrimeve në brenda shqiptare. Dhe në këtë aspekt, unë besej që fatkeqësisht edhe Kosovë ka pos oscilimet politikave, edhe ajo paka shumë e ka pos refleksion edhe në qëndrimin që është mbajt ndaj nesh, sepse për shembull, njëni del thot do në bashkim kombëtar, për shembull, që ka thënë Kurti, më një thot, jesë për në lakë ke kushtetut, edhe ke botë jo serioze. Dikush tjetër pastaj ka pas një qëndrim shumë, si më thonë, pro e Edi Romës, dhe kjo manena e ka rritë arrogancën e ti. Me një fjallë, ajo që ka duhet të bojmë është, duhet të forcohen institucionet tona, duhet të forcohet ideja e partneritetit me Shqipnin, integrimet brenda kombëtare, duhet të rritet lojaliteti i Kosovës ndaj NATO-s edhe ndaj Bashkimit Evropian si faktor anti-rus dhe anti-panslavist, sepse fuqia jonë në Balkan, fuqia shqiptarëve në Balkan është decizive për me frenu Rusin. Mështë i shkon faktori shqiptarë në luftat balkanike dhe Austro-Hungaria që ka formu Shqipnin manena, Serbia sot ishtë në Durrës edhe Serbia sot ishtë deri në Sarandë. Por, kush e ka nëllë? Faktori shqiptar. Faktori shqiptar është i pa zavendësueshëm, dhe në këtë faktori shqiptar, Kosova është pika ma e rëndësishme,
sepse Kosova edhe në të kaluarën, de facto, e ka mbrojt edhe Shqipnin, sepse duke u ballafaçu vetëm me nacionalizmin sërb, Kosova gjithmonë e kalon që Shqipnia ka qenë një farë shtruherë dhe Kosova i ka mojnë që thot popullet rapapoçkat. Por tash në realitetet të reja euroatlantike, vetëm një gjohë duhet me hartu programe, praktike, konkrete, realiste të bashkëpunimit me Shqipnin, në bazë të partneritetit, jo në bazë të nostalgjive, jo në bazë të inferioritetit, dhe në atë rast jam i bindën që integrimit brenda shqiptore do ta fuqizonin edhe Kosovën. Janë arritur disa marrëveshje deri më tash. Janë arritur, po jo, realisht nuk funksionojnë. Nuk është ajo mënyrë e mirë e krimit spektakl. Bledhja e dy qeverive, merreni disa lirë. Po. Me 10 universitete kanë Shqipnia dhe Kosovë. As njëna nuk bashkëpunon me tjetrën. Gjoma një profesor të Kosovës që shkon mën leksionën në Shqipni. Absurd edhe cilë është, në kohën e diktaturës, edhe në kohën e Josip Broz Titos, profesorat pe Shqipni e kanë ardhë, kanë mojtë ligjerata në Kosovë. Nuk ka bashkëpunim në sferën universitare. Nuk ka bashkëpunim në sferën e kulturës. Në rikëqyri edhe shpërblimet për teatrë, për kulturë, për i pëndarës. Jena një letërzi edhe funksionim si dy letërzi. Jena një gjuhë standard dhe funksionim me koncepte të ndryshme. Pra, këtu e në sfera në cilat dëduhi të ishte koncentrimi edhe i qeverive e jo spektaklat medial në pa. Stilin a njërte, a nuk njërte. Duke që vetëm estrada është e inkuadruar. Estrada po sepse është biznes. Biznes, po. Është biznes. Por dëduhi të shëndrojnë biznes edhe kjo profiti nga bashkëpunimet universitare, bashkëpunimet kulturore, turizmi. Turizmi, për shembull, është produkt i dëshirës njerëzve që shkojnë në Shqipni. Po. Por a besojnë që ma shumë spontanitet, se sa që është një bashkëpunim i strukturum. Unë e shoh plot njerëz Shqipnisë që vinë në Prizren, edhe në Preval, dhe vinë me dëshira, ata vinë spontanisht, por jo se ka një bashkëpunim të strukturum. Ose një ofertë. Një bashkëpunim strukturum në sferën e turizmit. Dhe krejt në fund një përgjigje të shkurt flasim edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës në zgjedhjet e fundit, përfaqësuesit politik garuan me dy lista dhe mbetën pa përfaqësim në kuvendin e Serbisë. Ka mos pajtime mes liderëve. Atje si e keni parë ju që nuk arritën që ta bëjnë një listë përbashkët dhe të përfaqësohen? Dhe të mundohem të përgjigjem shkurt edhe hidhur, çfarë që është realiteti. Partitë politike shqiptare në Luginë të Preshevës janë naive, janë diletante, pjesën më të madhe veprimit tyre, ndërsa janë të tradhtuara nga Kosova dhe nga Shqipnia. Të tradhtuara në kuptimin që nuk u kanë ofru kur farë ndihme efikase, jo vetëm financiare, por as ekspertizë, as kur gjo, dhe dobësimi i shqiptarëve në Luginë të Preshevës është oguri keq, është lajmi keq, sepse nuk mbrohet qendra pa mbrojt periferin. Kështu që në këtë aspekt na kena të regu që s'kena një program të qartë kombëtar, sepse shumë resurse tona do duhet shkonin në mbrojtjen e shqiptarëve të Luginës Preshevës. Qysh po fut shumë resurse Serbia për mbrojtjen e Serbëve në Kosovë, qashtu është dorësht Kosova dhe Shqipnia me fut resurse në mbrojtjen e shqiptarëve në Luginë Preshevës. Profesor, të falenderoj shumë për prezencën, për kohën dhe bisedën. Ishte shumë kënaqësi, faleminderit për mundësinë. Ndërruar shikues, të përmbyllim emisionin Argument Plus, ju falenderoj për momentin, jemi më pafshim.